Mirëse vini në kanalin tonë, sot i qka. Tema e sot me është 5 shenjat që duhet të martojni me të dashurën tuaj. Nëse jeni në një lidhje dhe keni në plan martesën, është e rëndësishme të shikoni cilësit që dhëtë a bëjnë partnerën tuaj gruan e ardhshme. Ju dëshironi të shikoni për karakteristikat të caktuara që dhëtë të përfitojnë mardhenjën tuaj në afat më të gjatë. Ju duhet të kërkoni më shumë sa atribute fizike që t'ju duket shumë të rheqëse partnerja juaj dhe që të keni kimi me zvete, duhet jetë e pamuheshme kjo gjë dhe ju dyshuese. Jo gjdo grua do të bëndë një bashkëshorte e mirë, a që më pak një nën e mirë për fëmije t'uaj nëse planifikoni të keni dhe fëmijë me të. Këto janë pesë qenja që tregojnë se e dashura juaj gjithashtu do t'jetë një grua mrekuloeshme në të ardhmen. Arsyeja apo shenja e parë është se ajo është e pamvarur. Një grua e pamvarur është një zgjedhje e mirë sepse e dini se ajo nuk do të mbështetet tek ju për të qenë lumtur, e zënë dhe për të kujdesur. Një grua e pamvarur më shumë ju dëshiron sesa sa që ka nevojë për ju. Pra, ajo nuk humbet kontrollin në çoftë se nuk dëgjon për ju ve vazhdimisht duke i dhënë llogari. Një grua e pamvarur madje as nuk ju pyet në detaje për çdo ditë çfarë ju bëni. Ajo kërkon vetëm kohën të uaj kur duhet. Kjo loj gruaja do të bëj një grua më të mirë se ajo që kërkon vëmendje vazhdimisht dhe siguri të vazhdoesh me nga jo. Një grua e pambarur është e fort, ka vëbesim në vetë vete, është e sigurt dhe nuk ka frik të jetë e vetme. Kuptoni që në tërvarsia është e shëndachme. Loj pavarsis që gruaja duhet a ketë ka të bëj ma aftësine saj për të funksionuar plëtsisht vetë këra ajo ju kërkon sepse ka nevoj për ju dhe emocionalisht është lidhur me ju, e ju vetëm për dëshirat e saja. Arsueja e dytë, që është gruaja e duhur për të ardhmen është sa ajo është e qetë. Një grua që është e qetë është shumë tërheqëse se sa ajo që frustrohet nga gjdo qështje e vogël edhe ato detajet më të vogla, në qovë se nuk është e qetë, nuk është e duhurra ju të shëroni një grua që do të mbetit mjaft e qetë në situatat më stresuese që do të keni. Kjo nuk do të thotë sa ajo do tjetë e përkryher dhe kur nuk do të shqetësohet, por ajo nuk do të ahumbas atë në qdo gjë që shkon keqë, pra nda ka vetë kontrol dhe është e qetë në qdo situat. Ajo e disë se si të meret me emocionet e saj dhe mendon shumë para se të flasë. Ju gjithashtu duhet të mendoni se ajo është një burim i mirë për kohët kur mund të jeni nën stres. Pra, një gruaj qetë edhe juve ju qetëson dhe ju largon stresin. Në këtë mënyrë kuptoni se është e duhur. Ju mund të mbështeteni në aftësit, në inteligjencën dhe në mendimet e saj, kur ju nuk mund t'ja rrini apo t'ja dilni vetë. Mendimi i saj ju qetëson dhe ju jep rehati. Arsyeja e tretë është: Ajo është e kujdesshme në hargjimet e saj. Një femër mund t'i ketë kushtet ekonomike, mjafto voliqme, por nuk preferon të hargjoj para për shumë këpuc, kozmetik dhe roba të cilat mund të janë edhe të panevojshme. Ajo kujdeset për vetën e saj dhe krenohet me mënyrën se si kujdeset për vetën pa u munduar shumë duke bërë shpenzime. Një grua me minbajtje të lartë të vetës është e duhura për ju, sepse ajo dhe të kujdeset edhe për ju në të njëtën mënyrë. Pra një grua e til nuk i intereson të ardhura tuaja, ajo kujteset për vetën me mënyrën e saj, dhe në këtë mënyrë nuk do të ketë nevoj për kërkesat të shtrejta dhe zakonet të tjera të cilat ju madje mund edhe mos tja plocani, atë e plocon fakti që ju e jep një dashuri dhe lumëturi. Shenja apo arsueja e katër që një femër është e duhura për ju, ajo më bështet qëlimet tuaja një grua që mbështi qëllime tuaja personale dhe të karrierës tuaj profesionale do të bëhet një grua mirë në të ardhmen. Kjo loj gruaje kupton se ju gjithë shka do tjetë rëtësaj apo ju si një qiftë. Ajo e kupton edhe kohën që ju ja kushtoni asaj, edhe në kohën që ju nuk jeni pranë saj, gjithmon ju mbështet. Edhe nëse ju keni qëllime individuale, ajo prap do të jetë mbështetja juaj në përpjeket tuaja ajo nuk do të, të ndihet e kërcnuar nga koha dhe energjia që ju shpenzoni për arritjet tuaja në punën tuaj, sepse ajo do të ketë kohën e saj. Prandaj dhe tregon kuptim ndaj jush. Qëllimet tuaja duhet gjithashtu të koordinohen mirë. Kjo duhet të jetë reciproke, në qovë sa jo ju mbështet dhe ju e më bështet një atë, do t'ju përmbush synime tuaja. Dhe arsyeja e fundit apo e pestë është, ajo e mbron vetën e saj. Një femër e fortë, mbrohet nga ju, nga një antar i familjes apo një mik, sepse ajo dëshiron t'ju tregoj që është një femër që ja del edhe vetëm. Ajo nuk lejo njerëzi që ta trajtojnë keq. Ju nuk dëshironi një grua që do të pranojë sjelljen jo normale të dikujt, kush do qoftë ai apo ajo. Ju me gjas do ta humni respektin për të në nëse do të bënte një gjë të tillë. Një grua që ngrijet për vete ka besim në vetin e soj dhe nuk do të lijoj që dikush të abuzoj atë, t'a ulë poshtë apo t'a nënqmoj, apo dhe të veproj si kur mendimet e soj nuk kanë rëndësi apo nuk vlejnë. Nëse dëshironi të martojeni, është rëndësishme të shikoni cilësi t'ek një famër. Sa do që të dashuroni atë në pamje fizike, duhet të jetë karakteri a i që ju plotëson si individ. Gruaja që ju potakoni duhet të jetë aft, e aftë, e pamvarur, e fortë, dhe e përgjecme ndaj gjdo kërkese tuaje apo plani tuaj a fagjot. Martesa nuk është diçka që duhet marrë letë, dhe ju doni ta mërë një vendimin më të mirë për jetën tuaj, pra ndaj dëshironi që të keni kravetes një partnere që i plotëson këto kushte për një të ardhme të lumptur, të, të rehaqme dhe për plot të tashuri. Pra një femër e pavarur e qetë që kujdesen ndaj vetës që ju mbështit në synime tuaja, dhe që mbron vetën e saj është femna ideale për të ardhme tuaj. Për më shumë video të tila, ju lutem di që kanalin tonë mësot diqka. Ju faleminderit.